Kiara Tito mbrëmjen e dieshme gjatë një diskutimi me Ina Kolçaku në Big Brother Fan Club u shpreh se dashuria justifikon gjithçka. Por duke se kjo deklarat e saj nuk është pritur as pak mirë nga moderatorja Fioralba Ponari, e cila ka reaguar e revoltuar në rrjetet sociale. Në një postim në Instastory, Fioralba shkruan se kjo deklarat e Kiarës i ka vrarë veshin, pasi si pasaj dashuria nuk mjafton kur ka dhunë, tradhti dhe kur thyet besimi apo cënohet integriteti.